Menjëherë pas aksidentit automobilistik në një kumtes dërguar nga shërbimi për informim i BDI-s, thuhet se zoti Ahmeti, ashtu edhe shoferi i makinës, janë në gjendje të mirë dhe jashtë rrezikut për jetën, por ndodhen të hospitalizuar në spitalin klinik të Tetovës për shkak të dëmtimeve të lehta që kanë pësuar. Një informacion të këtill e kanë dhënë edhe mjekët e spitalit të Tetovës, ku thuhet se gjendja e të aksidentuarve është stabile dhe jashtë rrezikut për jetën. Pacientët që janë në gjendje stabile, se përket pacientit të parë që e përmenda, është ka lëndime të lehta trupore, pacientit tjetër është pak më tepër ka lëndime në kokë, gjatë panimit i kemi bërë të gjithë ekzaminimet në momentin e dhënë, dhe pacientët që janë në observacion. Janë jashtë rizikut për jetë, gjendja e tyre shëndetësore është stabile për momentin, kështu që i përcjellim. Në rast se ka nevoj, mund të marrëm edhe intervenimet e tjera. Gjendja kryetare të aliamentit është stabile, është i orientuar në hapësirë, domethënë në vend. Në kohë, ka vetëm lëndime të lehta sistemin e ekskuriacionit të trupit. Spitali Tetovës ka qenë i frekuentuar nga funksionarë të lartë të BDI-s dhe të tjerë të cilët kishin ardhur për të njohur për së afërmi me gjendjen shëndetësore të kryetarit Ahmeti. Një vizitë të tillë e bëri edhe kryetari i Parlamentit Shqiptar zoti Ilir Meta. Ai mes tjerash theksoi se nuk dëshiroi të largohet nga Maqedonia pa u takuar me Ali Ahmetin. Nuk mund të mbyllë këtë vizitë në Maqedoni pa u takuar me liderin e BDI-s dhe mikun tim Ali Ahmeti. Vjen keq që takimi nuk ndodhi aty ku ishte planifikuar, por këtu në spitalin e Tetovës, pasi për fat keq që zoti Ahmeti pësoi një aksident, por për fat mirë shëndeti i tij dhe i shoferit të tij duket të që është tashmë në një gjendje më të përmirësuar dhe i kam uruar të shkura dhe i kosisht i kam shprehur solidaritetin ton më të plot për këtë aksident, ashtu si kurse dihet që pikpamjet tona me zotin Ahmeti janë sintoni të plot përsa i takon situatës në Maqedoni, perspektivës Maqedoni për antarësimin e saj NATO për proceset integruse, por edhe angazhimit të BDI-ve të faktorit shqiptar për drejtat e shqiptarëve në Maqedoni. Kryetari BDI-s Ali Ahmeti në mëngjes është aksidentuar me makinën e tij. Shkaku i përplasjes mësohet të jetë mjegulla e dendur dhe rrugët me lagështi dhe akull.